pse ky angazhim, dhe është vërtet e çuditshme dhe është një habi që kërkon të shuhet. Pse gjithë ky angazhim ndryshe nga Shkoza, se s'është vendi, nuk është territori i parë që ka pas të bëjë me shemit dhe un kam një variant, kam një ide se pse dhe do ta argumentoj shkurt. Qeveria është, se s'është vetëm ky operacionaliteti, ka qenë gjitha operacionalitet, nuk jam e kundërshtoj maznikun te kjo, ka qenë më shumë operacionalitet policor dhe politik dhe qeveritar më shumë se arsye sigurie. Edhe shiu, edhe fakti që u zgjodh një ditë me shumë shi, për ta bërë edhe pak më të vështirë këtë. Kjo është me gjetë një shumë. Lajmërimi bëhet para 5 ditësh. Lajmërimi do të 5 ditë, nuk shtojmë dot dhe shiun. Me gjithë dashamirësinë. E di, po ditën e fundit mirë, po pse pikërisht atë ditën më me shi, kur mund të ishte bërë shumë mirë 2 ditë më parë kur ishte. S'bëj dot, se lajmërimi është çuar atyre 5 ditë më parë. Pra lajmërimi i shëmbjeve është çuar para 5 ditësh. Dhe sot s'ka donte. E dinin. Besoj se ne nuk jemi në shtet që kemi pyetur për datat dhe nenit e ligjeve. Kjo është më pa Mos haro si ka lindur shiu dhe era vetëm në mitologjinë greke. Mos haro si ka nisë sherri, se sherri nisi para Sherri nisi para një viti pikërisht sepse banorët tanë që i KMT-ja kishte shkuar, kishte vënë metrat dhe pa lajmëruar. Kështu që besoj që s'pak në këtë pikë autoritetet duhet të jenë treguar më të kujdesshme se më herë. Po qëndrojmë te pjesa tjetër. Leja Poseidoni. Për mua ka qenë strategjia për të parandaluar, megjithëse ngjarja ka ndodhur në qytet, dhe duket se është e qytetit, përpjekja ka qenë për të ndaluar precedentin e Kukësit. Ajo që ka ndodhur e vetmja herë kur qeveria vërtet i janë tronditur bazamenti përballë një proteste, ka qenë ajo e Kukësit, ta pranojmë. E kujtojmë zotin Rama që erdhi nga Vlora, tërheqje, një premtim mbi një gjë tjetër, një ndryshim të situata u zgjidhte, u duk sigur gjithë pastaj ishin të heshtur, në mos të kënaqur të heshtur, dhe unaza opozita heshtje e para bile. Dhe këtë radhë më duket që ngjaj, më duket se po ngjajnë shumë gjëra, por dua të argumentoj. Ka qenë përpjekje për të parandaluar. Kukësi ka qenë precedenti, po themi, më i rënd për qeverinë dhe unaza e madhe e ka këtë ngarkesë, duam apo s'duam, qoftë edhe, po themi, edhe priardhja e banorëve të zonës e bën pak më luftarake, që është një gjë, e bën më luftarake rezistencën. Në shkuptim. Verior e tjere. Zë protoduari kam përshtypjen nuk është nga veriu. Po mirë. Është nga Beratja. Nuk e përjashton. Urave gurore majmën vila protoduarve, besoj ai fis duhet. Ky përjashtim e përforcon rregullin, megjithatë. Tjetra, në themelet. Nuk besoj që ka këtë thel, mendoj unë. Në gjithë Shqipërinë ka të ardhur nga gjitha zonat. Pse s'mlini të gaboj me shpenzimet e mia? Po se nuk dua që ta paguash, shpenzimet e tua janë të mia. Mlini të gaboj me shpenzimet e mia. Tjetra, ajo unaza e re është tashmë e spërkatur me një korrupsion të njohur, të pranuar, të anuluar etj. Dhe kjo ka qenë, po themi, një nivel i tretë që i shtohet po patjetër se provoi dhe tenderi i ri që ishte goxha më pak se sa i pari. Përpjekjes për ta menaxhuar, për të neutralizuar pa zhurmë të qeverisë. Të gjitha këto e përbëjnë se duat dikush nëse sepset e mia nuk përputhen me pset e askujt, duat më thuash ti Sokol, pse ishte ky angazhim? Sepse unë mendoj që do mendimin tim. Po patjetër, me që po e bëjmë në formën e pse? Unë mendoj sepse aty ka ky rrethim, ky coprifuoco, thuajse. Të paktën se drejtues më le të përgjigjem, me që s'po më le me pyet. Unë mendoj që ka një pasqyrë. Është një pasqyrë këtej dhe një pasqyrë e thyrë nga krahu tjetër. Dhe besoj unë, zona për cilën aty ku bëhen dhe protesta më mbaj, kur shikojnë anën tjetër, sigurisht që këtu shtohen pastaj dilema që këtu mund ketë plane për të bërë bloqe të mëdha me banesa, ketë presion të investitorëve, të ndërtuesve që në këtë zonë duke u prishur rreshti i parë më problematik, ndërtuesit kanë mundësi të marrin të arrin dille më të lehta, marrëveshje më të lehta me banorët. Ka pretendime, për këtë zoti Mazniku mund të na përgjigjet, që pse ajo rrugë duhet zgjeruar, ku ndërkohë është nga rrugët më të gjera në shkallë republike.
se sa në shkallë Tirane, po në shkallë republike, ndoshta vetëm ajo pjesa Unazës 3, po prapa është pjesë e njëjtës Unaz, që është kaq e gjerë. Pra, to janë gjëra që i dhe qeveria apo i din banorët? Jo, gjëra i din vetë ti dhe unë që kalojmë aty për ditë. Pra ne shikojmë pse rruga po kërkon të zgjerohet, ndërkohë që ajo duket që është e gjerë edhe ai sa. Kjo është dilema. Për shembull, unë këtë them, pse për shembull, ajo rrugë ajo ka nevojë të rregullohet, sistemohet e tjerë. Po pse ajo rrugë ka nevojë të zgjerohet? Ta shpjegoj. Është shumë e thjeshtë sepse në fakt ne kemi qenë ndër aktorët, dhe është e vërtet fakti që u tha edhe nga gazetari juaj, ndër aktorët që kemi kërkuar në mënyrë sistematike që rruga. Pra atë ka kërkuar Bashkia e Tiranës. Ka kërkuar që rruga të jetë brenda standardeve operacionale të nevojshme. Dhe aty në fakt nuk kemi të bëjmë një rrugë, kemi të bëjmë me 3 rrugë, të cilat janë të bashkëvendosura. Së pari, qyteti i Tiranës ka nevojë që të ketë unazën e vet, e cila, siç është standardi i unazave kudo në botë, të jetë tipit A1 quhet në terma teknik, që thotë jetë pa ndërprerje nga ndërhyrja anësore apo nga semaforët. Të ketë mundësi të lëvizin në mënyrë të autostradë, në gjuhën popullore, të jetë autostradë. Po, edhe autostradë mund të presin, por ajo është një gjë që lëviz në mënyrë të vijueshme, pra nuk ndalohet nga askund. Që kjo të funksionojë e tillë, do thotë që ajo nuk duhet të ketë ndërhyrje nga rrugët anësore, siç thotë ka. Ka nxjerr domosdoshme rrugët ajo automatikisht nxjerr automatikisht që rrugët dytësore janë domosdoshme. Tani pyetja është në zonën e Astirit, në zonën që është me pallate, në krahun e Ysberishtit, ka 82.000 banorë. Mund ta zbrazësh të gjithë qytetin e Korçës, me gjithë rrethina dhe ta vendosësh gjithë janë 82.000 banorë që jetojnë aty sot. Pra do ketë një spostim thoni ju sepse ata njerëz për shembull nuk zgjerohen edhe nga krahu tjetër. Ata njerëz ashtu si edhe në krahun tjetër, të dy prej palët kanë nevojë të lëvizin një rrugë sekondare e cila duhet të jetë me 2 akse, nuk mund të jetë me një aks. Ka hapësira, pse nuk ndërhyjni atje? Ja ta them unë. Zoti Basha në emisionin rrugëtor një vit më parë ka thënë që aty ka plane korruptive nga biznesmenë caktuar të lidhur me qeverinë. Kjo është shumë e thjeshtë. Çdo njeri që ka shumë pak sy dhe do ta vlerësoj gjën aty, Zoti Basha syn ke kjo kategoria. Mund vlerësoj thjesht. Mbasi kam operuar syt, sigurisht që shoh më mirë. Jam i sigurt. Po mund vlerësoj thjeshtësisht një gjë. Mund vlerësoj që në krahun tjetër ish komuna e Kasharit, kur ka ndërtuar pallatet, ndër 100 gjëra që ka bërë shumë rrëmuj, gjëra që ka bërë që është larguar nga rruga dhe ka ndërtuar një vijë unike ndërtimi në nivel 10 kate, duke të rrequr nga rruga. Pra në atë krah, me përjashtim të 7 objekteve që ishin më afër se rruga, të cilat janë gjithashtu në proces prishje, vija tipike e ndërtimit dhe është e dallueshme kur të ecë në rrugë, është e futur brenda me pallate më të larta. Që thotë në atë krah, vija fizike e ndërtimit është e caktuar nga kjo linjë ndërtimi. Aksi qendror i rrugës nuk prek. Cila po përcaktohet nga aksi i rrugës. Pra aksi i rrugës qëndron mes, kemi 3 kursi që vinë, 3 kursi që shkojnë në autostradë që janë aktualisht, dhe në secilin prej krave duhet bëjmë 2 kursi një krah, 2 kursi një krah. Përveç kësaj duhet bëjmë trotuare për banorët. Tani këto 2 kursi nga krahu i rregullt që thoni ju, ish komunës Kasharit. Janë aty, rrin aty, nuk lëvizin. Pra nuk i bien në qafë krahu tjetër përballë. Nuk i futen në krahu tjetër. Nuk i futen krahu tjetër, sepse është vendosur kjo gjë që kur është tërhequr rruga në krahun tjetër. Që thotë, thelbi i logjikës është kjo. Ne na duhet kemi 3 kursi për gjithë qytetin e Tiranës, aty kalojnë 60.000 mjete në ditë, 60.000 mjete në ditë kalojnë aty. Gjithashtu na duhet që secilit prej banorëve, secilit prej komuniteteve të banorëve, secilin prej krave të rrugës, t'i ofrojmë mundësi që të lëvizin me 2 kalime. Në një pjesë u përmend tu për krahasim pjesa e Unazës në krahun tjetër që kalon afër komunës, mbi komunën e Parisit, pra kalon në zonën. Ajo në secilin prej krave ka vetëm një kalim dhe krijon shumë problematika sepse ka një kalim në secilin prej krave. Trekëndi rruga e Astirit është në pjesën e poshtme të Unazës, pjesën e poshtme të Unazës, në pjesën e poshtme të ekranit, ndërkohë që në pjesën sipër është krahu verior, i cili është krahu verior i Unazës, që shkon drejtim të Lumit, pra në veri, drejtim të Veriut. Ndërkohë që pjesa tjetër që është në pjesën ngri është pjesa që vjen nga Durrësi dhe Tirana është në pjesën më. Atëherë që zoti Mazniku, ju thoni që nuk do ketë, nuk është se kjo u fol dhe kjo kam pas edhe zotin Basha dhe zonën Kryemadhe, e cila ka folur për postim të rrugës në kurriz të banorëve temi që janë ngritur në protestë. Jo, diferenca vetëm është që ka pasur për të qenë plotësisht, ka pasur një projekt i cili fliste për 42 deri në 44 metra, por i cili fliste për 2 rrugët anësore të ishin me një kalim vetëm. Ajo shkurtonte nga 3-4 metra se cilin krah, por ama bëjë një rrugë. Po ju nuk e keni më atë projekt. Ne kemi kërkuar që kur bëhej projekti në ARSH që
Korsitë anësore janë të dyja me dy korsi. Dhe kjo vlen për komunitetin që jeton aty, sepse nëse kanë vetëm një korsi, do bie që duhet futen një krah, dalin deri në fund, kthehen të rrotullohen në një. Duke pasur dy korsitë anësore mund të kenë mundësi që të lëvizin dhe të ofrojnë mundësi njerëzve që të kenë më shumë fleksibilitet. Pra është çështje inxhinierike për një zonë të madhe banore. Shikojmë një plan të animuar të projektit, siç thon autoritetet që do ta ndërtojnë pra tek kjo zonë, sigurisht zoti Mazniku në letër, ish zona e Shqiponjës. Në grafik kjo duket një gjë shumë e bukur, por duhet të thënë që hallet e njerëzve kur do jetojmë këtu janë aty poshtë. Po Zaloshnja, në fakt unë kam kohë që e mendoj pse ke zona Astirit kemi një përplasje më të madhe dhe masivitet më të madh. Janë dy faktorë. E para është dëmësia e ndërtesave që po prishen. Se janë prishur edhe gjithë ndërtesat në brekullin e liçenit Pogradetit, për shumë. Po prishen ndërtesat në Vlorë, janë prishur ndërtesat në Shkozë. Po nuk vetëm kjo është zona me dëmësinë më të madhe që po ndodhin prishjet. Dhe dëmësia do bën më shumë njerëz, kjo është e para. E dyta, faktori dytë është që kjo është një zonë që ka shumë vite që është zhvilluar dhe të gjitha këto dyqane që po prishen, se shumica dërmuese janë dyqane, mos gaboj. Zhvillim pastaj e diskutojmë, po që është ka marrë atë formë që ka sot. Në atë unë po flas për se për zhvillim ajo mbetet një nga zonat më të pazhvilluara të Tiranës, të jemi sinqert. Unë flas për zhvillimin e vlerës pronës. Pra, prandaj tash ta saksoj. Në këtë kuptim pra, do në zhvillimi i vlerës pronës, sepse në Shkozë ndërtesat që u prishin, nuk është për shkak që kishin marrë një vlerë të madhe prona në ato, sepse aty s'ke. Po pra aty është pasqyra, ata shikojnë përballë, dhe është Jo, flas për Shkozën. Po dakord, po është dhe pasqyra përballë, pra ajo është një zonë e cila ka interesa të mëdha poshtë. Ose në Pogradec për shembull. Në Pogradec, në liçenin e Pogradecit kishte disa lokale, por nuk ishin të nivelit, pra po të kërkojmë me qera, ose po të deshet blije një lokal në liçenin e Pogradecit, e blije me gjysmën e çmimit që ka qenë deri djetë e zona Astirit pa filluar ky projekt. Pra, interesi shumë i madh financiar i gjithë këtyre njerëzve që kanë pronat aty dhe dëmësia e madhe e tyre bën vetvetiu që të kesh një masë më të madhe njerëzish të cilët protestojnë. Në Pogradec patëm disa incidente, madje mbaj mend një burr deshte të hidhe edhe nga kati 3 të ajo ndërtesa që do i prishe, por nuk kishte dëmësi njerëzish. Ishin të shkëputura, një ndërtesë tu, një ndërtesë atje. Në Shkozë, për shembull, nuk patëm. Do të thonë që se mua më thon për shembull që në selitet e kopshtit zoologjik si numër janë prishur më shumë se sa planifikohen që të prishen. Pyetja jote ishte pse qeveria veproi ashtu, jo pse vepruan banorët. Është çështje dëmësie, Dhe vetvetiu përplasja tek Astiri ka qenë pra masa e njerëzve ishte e madhe dhe e dyta tash edhe interesi ishte i madh dhe kjo kuptohet u përdor nga opozita. E thon pak më thjesht. Aty ka dy kategori dhe nga ne kemi marrë rast pas rasti dhe i njohim me familje me emra.